Bekimin nga djenë. Erdi, na! Apo një duar të rëkitje, dhe qytë një duar të rëkitje. Kuptoj që nuk është e lehtë timi këtu në këtë ambient, por mendoj që në rast të parë, kushdo nga ne, edhe në pozicionet që jemi, edhe unë si ministre, por dhe ju, në rast të parë ne jemi nëna, dhe në rast të dytë jemi bashkëshorte. Dhe duke mbajtur në konsiderat që gjëja më e rëndësishme në jetë për ne të gjitha janë fëmijët, drejtoresha, drejtori i përgjithshëm, patëm një ide shumë fantastike, që së bashku me fëmijët të përshëndesin njëri tjetrin dhe të uronin për festat e fund vitit. Unë shpresoj fort që edhe ajo amnesti të cilën ne kemi propozuar të miratohet nga kuvendi, përfitojnë nga raste që t'i bëjë thirrjen edhe opozitës që ta votojnë në parlament amnestin me qëllim që një pjesë për jush të përfitoni dhe të ktheheni për ngjyrë të familjes. Dhe doja t'u uroja me gjithë zemër, në rast të parë shëndet për ju dhe për familjarët tuaj, më të mirën për fëmijët që keni, por dhe atyre të cilave nuk u kanë ardhur fëmijët sot, duke uruar vetëm mbarësi dhe qoftë viti 2019 një vit sa më i mbarë. Një falënderim dhe një urim special shkon dhe për stafin e institucionit, të veshur me uniformë, por dhe stafin civil, të cilat gjithashtu harxojnë pjesën më të madhe të kohës tyre brenda me ju, duke kuptuar dhe duke ndarë shqetësimet dhe hallet tuaja dhe duke mos harruar që po dhe ato janë gra, janë nëna dhe kanë po ashtu njësoj shqetësime për ju. Kështu që një falënderim dhe një urim i jashtëzakonshëm shkon për punonjësit e tij të tjerë. Dhe njëherë ju uroj nga zemra mbarësi, shëndet dhe shpresoj fort që t'u shikoj jashtë dyrëve të këtij institucioni. Sa më bukur 2019. Nën, kur të rast këtë emër, se di që më therë kjo zemër. Nën, ti që më linde me shumë dhimbje. Nëna është si vatra e zjarit, i mbletë të gjithë dhe i ngro. Me emër nën, qeni lule, lindjeli, ndryqon fort hëna. Sa i bukur është qeli, i mbushur me yje plot. O nën, nën emër më i bukur në botë. Sa shumë më mungo, sa afër të kam, largë më qëndronë. Dhe kur jam së morë nën, dura jote më shëron. Kur shkoj në shko, fjallë të ëmbla më mungojnë. Kur të rasin shokët nën, unë vetëm vajtoj. Fëmija pa nën, ërsinata pa hën. I ngrej syt nga qeli, ndoshta zotit të këti më qonë. I lutem zotit nga ty të mos më largoj, që fëmijet nga nëna të mos i largoj, as në i ti morë të mos përfundoj. Jam shumë e lodhë, nuk kam më forcë të qëndroj, po pres kësh lindjet dhe një lërë të mirë të dëgjoj, që vitin e ri o nën me ty ta festoj, që në sytë mi të mos ketë as madh as lodh. Gjithë këto vite në errësirë shpirti vetëm më lëngon, larg fëmijëve që ndron nëna. Birë, kur së morash, kush të le dhaton? I lutem Zotit këtë lutje të më dëgjoj, dhe të gjithë nënat me fëmijët i bashkoj, që në sytë e fëmijëve të mos ketë më lodh. Faleminderit.